Nëse do të kthehesha mbas në kohë, ta them me shumë sinqeritet, të gjithë nuk do të isha marrë kur me televizion. Për shkak se mendoj se televizionin të paktën në Shqipëri, duke eliminuar disa realitete që i kam pas fatin e madh i prek, mendoj që televizioni në Shqipëri është nuk është në fazën europiane. Jo nga ana teknike, sepse kemi regjizor shumë të mirë, operator shumë të mirë, unë punoj çdo ditë në teren me operatorët e mi, me regjin time, dhe nga ana njerëzore është gjithçka në maksimum. Por nga ana ekonomike, mendoj që televizioni në Shqipëri nuk krahasohet dot me televizionin europian. E them këtë gjë sepse e kam prekur dhe televizionin e jashtëm. Kam qenë dhe në Itali, kam prezantuar dhe në Itali, dhe në fund të ditës njeriu nuk ushqehet as me duar trokitje dhe as me lakimet e emrit në përjetet sociale. Ushqehet me punën e tij dhe me rrogën që merr në fund me atë punë. Dhe fatkeqësisht në Shqipëri, dhe këtë e them realisht me një vuajtje të madhe pas 10 viteve që punoj, nuk arrin dot të ndërtosh një karrierë të mirë fillt, solide, në një televizion ose në një kalim nga një televizion në tjetrin, sepse dhe vetë roga është një rogë, le themi, pak më e mirë se mesatarja. Kështu që je detyruar të kesh biznes, je detyruar të kesh aksese të tjera, për të mbijetuar. Mundësi të tjera, eksakt. Të gjitha ta, për mendimin tim, që bëjnë televizion, e që këtu 3-4 koka që ne i dim të gjithë kush janë, të tjerët nuk duat i përfshi, mbijetojnë në pompozitet në ekranet e shqiptare. Të pa je që raskujt aftësinë, sepse kemi prezentues shumë të mirë, prezentuese shumë të mirë, njohës së sportit shumë të mirë, sikur se kemi edhe ata që janë thjesht mbushës ekrani. Por nga ana tjetër, në fund të muajit, nëse e gjithë kjo nuk justifikohet me të ardhurat të rregullta, për ta quajtur karrierat që ti bën, për ta quajtur një investim për të ardhmen. A mendoj që është problem i madh i atyre që drejtojnë televizionet? Mendoj që është çështje buxhetesh. Ne nuk mund të kemi në Shqipëri me 3 milion banorë dhe me 1 milion, 1.5 milion, le të themi 2 milion shikues, të kemi të njëjtat buxhete që ka italiani me 60 milion banorë dhe me 40 milion shikues të ekranit. Kështu që nuk mund ta kemi këtë gjë.